Si një përgjigje ndaj kritikave dhe akuzave të opozitës se kontrolli shëndetësor i popullatës bëhet për të favorizuar me tender klientë të qeverisë, Kryeministri Rama ka parë nga afër kryerjen e analizave në qendrën shëndetësore numër 10 në Tiranë. Po është dhe një mirë për bashkët sepse krijojmë një bazë dënësh për herë të parë dhe mbi atë bazë dënësh bëjmë edhe pastaj politikat që na duan dhe plus pak të bazë dënësh nuk e bëjmë dot sistemin e shëndetësisë me mbulim universal, do me thënë falas për gjithë ata që s'kanë mundësi. Bluzet e bardha u shprehen se interesi i qytetarëve për të bërë kontrollin bazë është në rritje. Pjesa 4, pjesëmarrja sa vjen dhe shtohet. Në muajt e parë patëm probleme sepse popullata kuptohet, nuk e kuptohen që mund të veshë mjeku kur je i shëndetshëm. Është ripar që bëhet profilaksi në Shqipëri dhe kjo është gjë më e mirë. Ne që jemi mjek e kuptojmë rëndësinë e kësaj vlere. Na latë kuptojmë që me problemet që kemi në trupin tonë, vetëm nga check-up i zbuluam. Ne jemi njoftuar vazhdimisht për këto, dhe kemi marrë të shërbimin. Emi njëherë shumë ka qenë reagimi i krye opozitarit Lulzim Basha në lidhje me kryerjen e check-upit. Kryu i Partisë Demokratike u shpreh se kjo është një propagandë boshe dhe se analizat në shumicën e rasteve nuk kryen fare, por plotësohen nga stafi, vetëm për të dhëna statistikore. Basha ka analizuar një rast ku sipas tij një qytetare nga ky kontroll ka rezultuar me vlerë proteine 25, çka nuk kupton se ka nevojë për dializ, por realisht thot Basha, ajo gëzon shëndet të plot.